debatin e fazës pikërisht rajonale që ka të bëjë me këtë rajon. Kështu që jam shumë i lumtur që ndodhem Gjirokastër, me shumë dëshirë dhe me shumë qejf, sepse kemi gjetur skuadra vërtet mira këto vitet e fundit. Jo se vitet e tjera nuk kanë qenë, por përgatitja ka ardhur gjithmonë në rritje. Sot do të takojmë dhe një shkollë të re që nuk ka qenë pjesë e Ridibet, shkolla, ma ktheni pak, Spiro Gjiknuri, Siri Shaplo. Okej, i shkolla e debatet që bëra tani, kështu që. Gëzojmë shumë që jeni këtu. Dua një duar tërkitje. Dhe padyshim një duar tërkitje dhe për shkollën Asim Zeneli, e cila duhet të thënë vitin e kaluar ka arritur rezultate shumë mira, kemi qenë deri në fazën çerkfinale, po. Përshëndesim edhe Melanin. Ku ndodhet tani Melanin? Në Tiranë, okay. Okay. Shumë mirë. Okay. Okay. Shumë mirë. Shumë mirë, vjen mirë. Mirë. Vitin që vjen neve do të realizojmë edhe edicionin e 10 me shumë mundësira, kështu që gjithë ata që kanë qenë pjesë e liderave, kemi menduar që t'i bëjmë pjesë të jurisë, kështu që do jetë një okazion i mirë, një shans i mirë për t'i ritakuar dhe për t'i risjellë. Dhe padyshim, dua të falenderoj edhe jurinë që kemi sot pjesë të trupës gjykuese, Qamile Caca e njihni, është pjesë e Fakultetit të Shkencave Sociale, asistent pedagoge. Po kështu na është rikthyer Glinxheti, era e parë në Gjirokastër, e dyta në Gjirokastër, pjesë e Këshillit Bashkiak të Bashkisë Tiranë dhe Eliverta Muço, pjesë e organizatës Liburnetik, një ose mirë e formatit të Ridibet. Këta do të jenë ata që do të vlerësojnë sot debatin në nivel lideri. Liderat tanë sot do të jenë Amelia dhe Danieli, një duar tërkitje për të dy. Neve ju urojmë suksese dhe pa humbur kohë dajmë tani qëndrimin përsa i takon të dy skuadrave që bëjnë debatin e parë. Dhe pastaj në debatin e dytë do të ketë të drejtë zgjedhje skuadra e Siri Shaplës. E tregojmë nga kamera. Po, edhe kundër. Okej. Faleminderit, ma jep mua të lutem. E lëm këtu si rregullon, ja. Faleminderit. Okej. Mirë. Tema është transformimi i menjëhershëm digital në ofrimin e shërbimeve publike, një hap drejt një ekonomie qarkulluese më efikase, apo një rrezik për përjashtim social dhe dështimin e sistemit. Tema besoj e njihni, e keni të qartë. Ja u kemi dhënë jo më kohë që ju të përgatiteni sa më shumë dhe të keni edhe kohë mjaftueshëm për të qenë të gatshëm në një debat si ky. Ne presim që të kemi debat sa më të natyrshëm, sa më koherent, sa më logjik, mos kemi thjesht disa shifra o studime sikurse hasëm edhe në debatin që ishin pak më parë. Duam që t'ju dëgjojmë juve me fjalët tuaja, me logjikën tuaj, me arsyetimin tuaj që të bëjmë një debat të bukur, apo jo? Është kështu? Një duar tërkitje për dyja skuadrat. Dhe nga ky moment keni 7 minuta kohë përgatitore.
debatin e skuadrave. Të 8 antarët do të kenë drejt fjalë, që do të thotë maksimalisht nga ju secili duhet flasë 1 minutë. Zgjidheni ju, shfrytëzojeni kohën si ta keni ju për mbar apo si duhet të jetë më mirë, në mënyrë që të jepni argumentin e dur, që të bindni jurinë për t'ju dhënë sa më shumë pikë. Jemi në fazë pikëzimi, kështu që nuk kemi të eliminuar përse i përket kësaj faze, do të kemi vetëm pikët. Po pikët janë rezultat i 16-çës pastaj që na çojnë në Tiranë. Okej? Kështu që shumë suksese, fillon pro dhe pastaj pasohet nga kundër. Përshëndetje, unë jam Amelia Beko, jam lider e grupit të debatit të gjimnazit Siri Shaplla. Atëherë, le të jemi realist, problemi i vërtet nuk është nëse duhet të ndodhë digitalizimi. Kjo është tashmë e padiskutueshme. Problemi i vërtet qëndron nëse kemi guximin që ta bëjmë këtë ndryshim me shpejtësinë të cilin kërkon realiteti i sotëm. Pra jetojmë në një kohë ku një transfer bankare kryhet në sekonda, ku informacioni përcjellet në kohë rekord dhe ku qytetarët presin shërbime po aq të shpejta sa teknologjia që përdorin çdo ditë. Digitalizimi i mbi 95% të shërbimeve publike në Shqipëri tregon se ky ndryshim, ky transformim nuk është vetëm i mundur, por dhe shumë efektiv. Për këtë arsye, skuadra jonë sot do të mbrojë idenë se digitalizimi është një hap shumë i sigurt dhe shumë i rëndësishëm drejt një shteti më efikas, më të sigurt dhe më transparent. Një efekt pozitiv i digitalizimit apo transformimit me njëhershëm digital është efikasiteti dhe zvogëlimi i burokracisë. Digitalizimi ul kohën me 70% sipas OECD-s. Përshëndetje të gjithëve. Atëherë ndoshta jo të gjithë mund të bien dakord me mua. Unë jam e mendimit se transformimi digital nuk do të qenë si me hapa kaq shumë progresiv dhe kam disa argumenta mbi të cilin e bazoj këtë mendim. Sapo përmend nga grupi juaj që neve nuk kemi kohë për ngarën e procesit të digitalizimit. Diçka tjetër për të cilën koha nuk na pret janë proceset legjislative. Si fillim dua që t'ju drejtoj të gjithëve juve një pyetje. Nëse neve kemi një shtet, procesi legjislativ i të cilit nuk bie në përputhje me të gjitha këto hapa progresive të teknologjisë, atëherë a mundet që të ekzistojë ky shtet? Ne dim shumë mirë, jetojmë në Shqipëri, jetojmë në Ballkan, ku teknologjia është duke ecur me hapa shumë të mëdha, por ama një problem kyç, siç na thotë edhe një studim i OECD-s, na thotë që 55% e vendeve anëtare nuk bien në përputhje me këto procese legjislative. Çfarë do të thënë kjo? Do të thotë teknologjia është duke avancuar me hapa shumë të mëdha në ekonominë tonë qarkulluese, kjo bën të mundur që ligjet mbi teknologjinë mos të bëhen në kohë. Dhe dua që t'ju bëj edhe një pyetje tjetër. Në qoftë se të gjitha këto sisteme, le të themi, do të sulmojnë nga një sulm kibernetik, kush e mban përgjegjësinë në qoftë se këto ligje nuk janë të miratuara, duke sjellë kështu një humbje të sigurisë dhe mbi të gjitha dhe humbje të argjimeve të mëtejshme. Ju faleminderit. Më duhet ta kundërshtoj mendimin tuaj, por ju sapo përmendët pjesën e sulmeve kibernetike. Atëherë është teknologjia blockchain e cila mund të adaptohet edhe në Shqipëri. Ajo është zbatuar më përpara edhe në Estoni dhe është një teknologji shumë e mirë e cila parandalon sulmet kibernetike. Dhe për sa i përket një problemi madhor i cili haset në Shqipëri momentalisht, korrupsioni. Nëpërmjet transformimit digital ne mund të ulim nivelin e korrupsionit, sepse nuk kam kontakt fizik dhe me shmangen e kontaktit fizik midis njerëzve ulet të ndjeshëm dhe niveli i korrupsionit. Sipas World Bank, pra bankës botërore, qeverit online, pra e-government, e ulin shumë nivelin e rishfeteve, pra të korrupsioneve. Dhe në këtë mënyrë kemi një zhvillim dhe një progres të transformimit digital. Përshëndetje. Pavarësisht se automatizimi me njëhershëm masiv i shërbimeve publike mund të ulë nivelin e korrupsionin, vlen të theksohet sa i rrezikon të shkaktojë humbje të konsiderueshme të vendeve të punës në administrat. Transformimi digital redukton nevojën për punonjës në detyrë, duke i vendosur ata në rrezik për të zëvendësuar nga teknologjia dhe inteligjenca artificiale. Sipas revistës Technology in Society, rreth 20% e punonjësve të sektorit publik në Brazil punojnë në pozicione me potenciale të larta për t'u automatizuar në të ardhmen. Kjo do të thotë se punonjësit e administratës, veçanërisht ata me nivele të ulta arsimimi dhe paga më të ulta, rrezikojnë të humbasin vendet e punës, ku proceset administrative kalojnë në algoritme dhe sisteme automatike. Në vend që të përmirësojë, transformimi digital mund të prodhojë pasiguri ekonomike e sociale për mijëra familje. Pra, nëse teknologjia zëvendëson punonjësit që sot mbajnë në këmbë shërbimet publike, a mund të quhet ky transformim vërtet një zhvillim për shoqërinë? Faleminderit. Atëherë unë doja të flisja për
efektin pozitiv që ka digitalizimi dhe konkretisht për aksesueshmërinë 24/7. Ne e dim që ka njerëz në zona rurale ose në zona periferike të cilët nuk kanë akses në institucione apo shërbime të ndryshme të cilat ndodhen në qendër të qytetit dhe këtu hyn në punë digitalizimi, sepse sipas statistikave të International Telecommunication Center, 66% e botës kanë akses në internet. Dhe kjo sipas studimit të bërë në 2024. Teknologjia po ecën me ritme shumë të shpejta. Imagjinoni se sa mund të jenë rritur këto shifra deri në 2026, pra në vitin që ndodhemi ne. Sa për pjesën e Shqipërisë, sipas Instat, 80% e shqiptarëve kanë akses në internet. Edhe më shumë akoma, pa pjesa më e madhe ka akses. Imagjinoni sa do jetë bërë deri tani. Pastaj, disponueshmëria 24/7 për digitalizimin, nuk ka orare zyrtare, nuk ka vendodhje fikse. Njerëzit Atëherë përshëndetje, megjithëse e dëgjova me vëmendje argumentin tuaj, nuk bie plotësisht dakord me të. Kjo sepse transformimi digital rrezikon të krijojë një administrat që funksionon vetëm për ata që janë online. Sipas një raporti të Kombeve të Bashkuara, rreth 2.6 miliardë e popullsisë janë të paaksesueshëm në internet. Në vendet europiane po ashtu, të cilat shkruajnë për zhvillimin e tyre ekonomik dhe teknologjik, zonat rurale dhe familjet me të ardhurat të ulta kanë një akses të kufizuar ndaj internetit. Kjo na krijon një shoqëri që ecën me dy shpejtësi, një për ata që dinë dhe një për ata që mbeten pas. Nga ana tjetër, hendeku digital nuk është vetëm një çështje infrastrukture, por është edhe një çështje aftësish. Pse do thoni ju? Shumë e thjeshtë. Të moshuarit dhe çështja vulnerabël rrezikojnë të përjashtohen nga shërbimet publike nëse ato bëhen ekskluzivisht online. Bill Gates ka thënë që hendeku digital nuk është vetëm një çështje teknologjie, por edhe një çështje parazie. Dhe thelbi i debatit të sotëm është modernizimi që përjashton më të dobtit nuk është një progres, por është një pabarazi e institucionalizuar. Dhe ma thoni ju tani, a është e rëndësishme që ne të kemi një transformim kaq të madh digital në momentin që ne nuk i përjashtojmë të tjerët? Faleminderit. Atëherë, e dëgjova me vëmendje mendimin tuaj, po për sa i përket individëve që nuk kanë aftësi digjitale, numri i tyre po rritet gjithmonë e më shumë. Dhe siç e dini, ekzistojnë dhe qendra, për shkak se teknologjia po përmirësohet kaq shumë, ku njerëz të ndryshëm, qofshin ata të njohur me teknologjinë, mund të mësojnë si ta përdorin atë dhe të përmirësojnë ashtu dhe shërbimet e tyre. Përveç kësaj, doja të shtoja se transformimi digital po ruan një rol kryesor në kalimin drejt një ekonomie më qarkulluese dhe më të qëndrueshme. Inteligjenca artificiale dhe blockchain na ndihmojnë të përdorim burimet në mënyrë më efikase, të shkëputim zhvillimin ton nga ndikimi në natyrë. Pra, zhvillimi ekonomik do të bëhet pa dëmtuar mjedisin. Sipas UNCTAD, proceset pa letër ulin kosto deri në 80% dhe u ndikojnë edhe në ndotjet mjedisore. Më pak letër do të thotë më pak transport dhe më pak ndotje. Pra me pak fjalë, më pak pemë të prera dhe më pak kamion në rrugë. Disa mund të thonin që dhe serverat harxojnë energji. Por, energjia që harxojnë serverat është energji rinovueshme dhe impakti që kanë ato në mjedis nuk është as pak i përfillshëm në lidhje me sistemet. Pra, ne do të harxhonim shumë energji me serverat sesa të prishnim një pyll të tërë për letra që do t'i harxhonim. Përshëndetje, shumë kush e shet digitalizimi si një zgjidhje moderne dhe efikase, por unë mendoj se ky digitalizim mund të përkeqësojë marrëdhëniet midis qytetarëve dhe institucioneve. Nevoja për ndërveprime një punonjës publik është e vërtet për shumë qytetarë, sidomos për ata që i përkasin grupeve më të conueshme ose atyre që kanë probleme dhe komplekse. Në momentin që këto ndërveprime zvendësohen me sisteme të automatizuara, me platforma digjitale, pra vetëm me klikime butonash, shumë qytetarë hasen me procedura të paqarta, pa pasur realisht një mbështetje të vërtet. Sipas një statistike të OECD, 40% e qytetarëve deklarojnë se kanë më shumë besim tek institucionet kur kanë një komunikim të drejtë për drejtë me një përfaqësues njerëzor prej tyre. Pra, edhe pse shpejtësia e shërbimeve mund të përmirësohet, ekziston rreziku i uljes së besimit që qytetarët kanë tek institucionet dhe i përkeqësimit të marrëdhënieve midis tyre. Faleminderit. Përshëndetje, respektoj mendimin tënd, po do më duhet ta kundërshtoj. Atëherë, digitalizimi rrit konkurrueshmërinë globale. Sipas United National Department of Economic and Social Affairs, vendet e digitalizuara renditen më lart globalisht. Pra, marrin më shumë investime të huaja. Shumë
mund të thonë se jo çdo vend e ka të kapacitet për të digitalizuar, por kapaciteti ndërtohet me investime dhe me politika afatgjata. Vendet që evonojnë beten pas dhe humbasin investimet e huaja, të cilat janë të nevojshme për zhvillim, për të vendosur qeverinë në nivele më të larta globale, pra duke krijuar një sistem sa më të prekshëm në të gjithë globalisht dhe sa më efikas. Faleminderit. Përshëndetje. Juve përmendët zbatimin e teknologjive të zgjuara, të tjera për të parandaluar korrupsionin apo problemet të ndryshme që mundet të hasen. Por unë, argumentin tim dua ta filloj me çështjen se kostoja e lartë e digitalizimit është një problem i cili shpeshherë neglizhohet. Pas çdo platforme digjitale, pas çdo sistemi të zgjuar, qëndrojmë me miliarda dollar investime në fusha siç është siguria, digitalizimi, teknologjia dhe mirëmbajtja e vazhdueshme. Juve po ashtu përmendët investimet e huaja, të cilat duhet të merren në mënyrë që neve të zhvillohemi. Por si mundet që një vend si Shqipëria ku ka sfida të mëdha në sektor bazë siç është arsimi apo shëndetësia të marrë këto investime, ndërkohë që ka kosto shumë të lartë. Sipas Bankës Botërore, për më tepër është treguar se qeveritë në mbar botën kanë investuar rreth 140 miliard dollar, duke treguar se këto reforma kanë një kosto me të vërtetë të konsiderueshme. A duhet që një vend me të vërtetë të investojë me miliarda në teknologji, ndërkohë që ka probleme akoma më të mëdha të cilat duhet të zgjidhen më herët? Përgjigje për këtë pyetje, unë mund të jap me një shprehje. Zhvillim nuk do thotë që ti vetëm të shpikësh diçka të re, por të dish kur dhe si ta krijosh atë. Faleminderit. Përshëndetje. Unë do doja të prekja pak vendimarrjen me Big Data. Vendimarrja me Big Data është një vendimarrje shumë efikase që sipas OECD-s, shtetet që e përdorin këtë vendimarrje dhe këtë transformim digital marrin vendime më të sakta dhe politikat e tyre funksionojnë 10 deri në 15% më mirë në disa raste. Për shembull, nëse shteti do dojë të ndërtojë një spital, ai nuk e hamendson këtë vendi ku ta ndërtojë spitalin, por ai përdor këto të dhëna për të parë se sa njerëz banojnë në një zonë, sa individ janë të sëmur, edhe sa larg është spitali më i afërt, sa larg është spitali më ekzistues, më falni. Dhe ky është një vendim më i mirë, jo vetëm për shtetin, por edhe më ndihmues për popullin. Dhe shtetet që përdorin këto të dhëna e përdorin më mirë buxhetin e tyre dhe qeverisja e tyre funksionon më mirë dhe me më shumë efikasitet. Faleminderit. Përshëndetje. Ju folët për buxhetin e shtetit, por doja të shikonim nga afër edhe digitalizimin dhe pasojat negative që mund të ketë ai në gjendjen tonë shpirtërore dhe mendore. Të gjitha veprimet neve kryejmë pajisje elektronike. Rrjedhimisht neve harrojmë si të mendojmë vetë, si të flasim me njëri tjetrin dhe si të zgjidhim problemet tona. Kjo varësi nga pajisjet na bën neve të punojmë mekanikisht, pa vënë logjikën në punë. Por problemi më i madh që mendoj unë që kemi është problemi me gjendjen shpirtërore, siç e thash dhe pak më parë. Shndrimi i marrëdhënieve njerëzore me shkëmbime të ftohta kodesh, si janë një gjendje ankthi dhe vetmia të gjithë secili. Njerëzit nuk janë bërë për të qenë të izoluar pas një ekrani të zi. Mungesa e takimeve të drejtë për drejtë ka sjellë sëmundje mendore dhe konkretisht në Shqipëri, sipas studimeve, tregojmë që 90 individ vojnë nga problemi i depresionit. Shteti që mburet me serverat e tij dhe ndërkohë qytetarët e tij harrojnë si të mendojnë apo të veprojnë në mënyrë të pavarur, ka dështuar në qëllimin e tij parësor, i cili është mirëqenia njerëzore. Faleminderit. Atëherë ju përmendet anën ekonomike të digitalizimit, por le të shohim këtë çështje nga ana më praktike. Shteti është një si organizatë e cila harxhon para për të ofruar shërbime. Por pyetja që lind është, si mund të ofrojnë këto shërbime me kosto më të ulët dhe me efikasitet më të lartë? Sipas UK Government, një shërbim online është 20 herë më i lirë se një shërbim fizik. Kjo sepse eliminon shumë faktorë. Kemi më pak punonjës të administratës, më pak sportele fizike, kursimi i letrës, printimeve dhe arkivave, si dhe kursimi i parave për ambientet dhe për mirëmbajtjen e tyre. Pra, shteti nuk kurse vetëm para, kurse në kohë dhe burime njerëzore. Në një afat të shkurtër, është e vërtetë që digitalizimi ka një kosto të lartë, por është si të ndërtosh një shkollë. Investojmë sot dhe përfitojmë nesër. Në qoftë se po shmangim investimin fillestar për shkak të kostos, atëherë ne jemi duke paguar një shumë më të madhe për një sistem jo efikas. Pra, shërbimet fizike kanë një kosto të lartë gjithmonë, kurse shërbimet online kanë një kosto të lartë vetëm në fillim. Faleminderit. Përshëndetje. Sipas jush digitalizimi është përparim, por çdo përparim sjell me vete edhe shumë rreziqe dhe sfida që duhen marrë parasysh. Edhe pse të gjithë flasin për avantazhet e digitalizimit të shërbimeve publike, shumë pak flasin për rreziqet e vërteta që ai sjell. Kur e gjithë infrastruktura është e mbështetur te teknologjia, një sulm kibernetik apo një dështim teknik mund të paralizojë funksionet kritike të shtetit. Mjafton të kujtojmë ransomware-in WannaCry në vitin 2017, i cili infektoi
sisteme në mbi 170 vende të botës, duke detyruar shërbimin shëndetësor britanik të anulojë me mira shërbime mjekësore. Një incident i vetëm, një gabim teknik, mjafton të prek mira njerëz dhe gjithashtu të krijojë kaos në shërbimet të cilat ne i marrim të garantuara çdo ditë. Prandaj, para se të festojmë këtë teknologjinë kaq të madhe që po na vjen këto ditë, duhet të kuptojmë se çdo update digitalizimit pa planifikim të kujdesshëm mund të ketë pasoja katastrofike për njerëzit dhe shërbimet që varen prej tij. Sepse siç ka thënë edhe Christian Lonch, teknologjia është një shërbëtor i dobishëm, por një zot i rrezikshëm. Faleminderit. Përshëndetje. Ju dëgjova me vëmendje dhe bie dakord plotësisht që ka probleme mbi privatësinë dhe mbi përdorimin që shumica e individëve ndoshta nuk dinë çfarë përdorin, por këto janë sfida të menaxhueshme dhe nuk mendoj që do na duhet janë këto arsye për të ndaluar apo për të humbur të gjithë progresin që ne kemi bërë deri këtu. Sepse digitalizimi është ardhmja dhe madje sipas OECD-s 30% të sektorit publik do të sjellë inovacion. Pra digitalizimi është inovacion, është vetë ardhmja siç e thash. Sipas World Bank, do të kemi një rritje të indeksit të efektivitetit të qeverisë, pra të gjithë qeveritë që përdorin data driven government dhe jo vetëm kjo, por ne kemi dhe një indeks, kemi një kriter të vënë nga BE-ja për të futur në BE, për të integruar pra në BE. Dhe vetë ky indeks i quajtur DESI nuk është thjesht një kusht, por është një paketë standarde me synimin e krijimit të një shteti modern dhe efikasitet dhe transparent. Pra jo vetëm që të bën administratën më publike, një sistem më të shpejt, por edhe më efikas, më transparent dhe më praktik, duke ulur kështu te burokracinë. Duke rritur besueshmërinë nga individët e tjerë. Faleminderit shumë. Përshëndetje. Ju dëgjova me vëmendje dhe me sa vurare ju theksuat se aksesueshmëria e digitalizimit ndihmon individët në zonat rurale. Por vallë sa të sigurt mund të jemi se të gjithë këta individ mund t'i aksesojnë platformat online. Sipas mendimit tim, në temën që po trajtojmë, efektet negative janë më me perë se efektet pozitive. Përparimi teknologjik nuk është i barabartë për të gjithë dhe një kalim i menjëhershëm digjital shkakton probleme të mëdha sociale. Dhe pse zhvillimi teknologjik ka avantazhe të qarta, një kalim i menjëhershëm digjital dhe i pakontrolluar shkakton rreziqe serioze, jo vetëm për funksionimin e sistemit, por dhe për shoqërinë. Një ndër këto rreziqe është përjashtimi social, sepse një pjesë e konsiderueshme e qytetarëve nuk kanë akses në internet, nuk zotërojnë pajisjet digjitale dhe gjithashtu nuk dinë të përdorin platformat online. Sipas të dhënave të ITU-s të marra në vitin 2024, rreth 2.2 miliard njerëz në botë, ose 27% e popullsisë botërore, nuk kanë pasur akses në internet. Prandaj, duke parë më nga afër këto statistika, kuptojmë se ky digitalizim duhet të shoqërohet me alternativa për ata njerëz që nuk zotërojnë aftësitë e kësaj fushë, sepse siç ka thënë dhe Albert Einstein, teknologjia nuk duhet të tejkalojë humanitetin, dhe një zhvillim teknologjik që lë njerëzit pas nuk është një përparim i vërtet. Faleminderit. Një duar turkite e merituar. Mirë, mbas kësaj sfide këtij debati që ndodheshëm që vërtet ishte shumë i këndshëm edhe ne pjesën më të madhe kemi dëgjuar, unë të paktën me vëmendje, se juria e ka detyrim, kështu që nuk mund të jetë ndryshe. Do vazhdojmë me debatin e dytë, debatin e temave spontane, që është dhe debati i liderave në këtë përballje që do të kemi Amelin dhe Danielin. Do të zgjidhet tema nga juria tek një nga këto zarfat. Atëherë, tema është angazhimi të rinjve në politikbërjen lokale është i domosdoshëm. Edhe një herë, angazhimi të rinjve në politikbërjen lokale është i domosdoshëm. Okej. Ndajmë edhe qëndrimet. Është rada tani e shkollës Siri Shaplo. Pra, do të jenë përsëri, kundër do të jetë Danieli. 7 minuta kohë tani.
Jemi gati. Do të diskutojmë tani për angazhimin e të rinjve në politikë bërjen lokale. A është i domosdoshëm apo jo? Kundër do të jetë Danieli, pro do të jetë Amelia, e cila do të hapi dhe debatin e dytë. Nga 2 minuta për 4 ndërhyrje në total. Suksese. Atëherë, angazhimi i të rinjve në politikë bërjen lokale është një fenomen i domosdoshëm ditët e sotme, ku të rinjt janë gjithnjë më pranë e njëri tjetrit, gjithnjë më të përditësuar me problematikat aktuale të kohëve të sotme. Kështu, ata kanë mundësinë që të sillen këto problematika dhe të ofrojnë zgjidhje efektive dhe praktike. Nga ana tjetër, duke përfshirë të rinjt në politikë bërje, ulin efektin brain drain, pra pasojën e largimit apo emigrimit të rinjve nga Shqipëria. Sepse të rinjt kanë mundësinë që të rinë këtu, të rinë në Shqipëri dhe të rregullojnë ato problematika të cilat do t'i gjenin të rregulluara jashtë shtetit. Pra, ul emigrimin dhe ul efektin brain drain, pra rrit efikasitetin e të rinjve në shtet.
Atëherë në përshëndetje, u përmend nga ana e pjesës problematike vendosja e problemeve në pah. Do të saktësoj diçka. Nuk e di sa për ju e dini, unë jam pjesë dhe kryetari i Parlamentit të Nxënësve të Shqipërisë, 140 deputet në këtë parlament. Do të them që të gjitha ato problematika, jo të gjitha, mbi 90% të problematikave të cilat ata të rinj paraqesin, janë problematika të cilat i them janë të udhëzuar nga mësuesit e tyre. Çfarë do të thënë kjo? Ne të rinjt i vendosim shumë në pa problematikat midis shoqërive, por ama neve nuk i vendosim në pa në ato struktura institucionale, por ama ndikohemi shumë nga mësuesit dhe nga institucionet përkatëse të cilët themi na udhëzojnë. Nga ana tjetër, nga ana e brain drain. Të rinjt, shumica e të rinjve në Shqipëri përfshihen në rrjetet sociale, ndjekin trende. Në çfarëdo lloj dite ne dim TikTok, Instagram është bërë një trend shumë i madh. Dhe gjithë ato problematika që do vendosen në pa janë problematika të rrjeteve sociale. Ata nuk ndikojnë nga mendimi i tyre origjinal, por ama ndikojnë nga mendimet e rrjeteve sociale. Dua që të përmend që lobi frontal i trurit, i cili është pjesa emocionale, zhvillohet pas moshës 25 vjeçare, e cila bën të mundur që të rinjt, të cilët quhen poshtë 18 vjeç, janë ata që këto probleme emocionale mundet që t'i shfaqin në këto struktura ku do t'i nxjerrin. Dhe nga ana tjetër, ata kanë naivitetin dhe jo origjinalitetin e problemeve. Pra, nëse ne të rinjt i dim probleme dhe nuk i shprehim, janë probleme të cilat vijnë nga prindrit tan, udhëzohemi nga dikush tjetër e të tjerë. Dhe po ashtu të rinjt janë më të prirur që të emigrojnë, pasi tham që do të ulte emigrimin. Nëse këto probleme nuk vendosen në pah nga dikush tjetër, të rinjt do të vazhdojnë akoma të emigrojnë, pasi të rinjt nuk e kanë atë guximin dhe kurajin që të vendosin vetë në pah. Atëherë, përsa i përket moshës së të rinjve, mendoj se të rinj quhen edhe studentët, pra mbi 18 vjeç, kështu që nuk mendoj se ka të bëjë zhvillimi i lobit frontal pas moshës 18 vjeçare. Gjithashtu, për Parlamentin e të rinjve në Shqipëri, ju jeni dhe vetë pjesë e thatë, dhe pjesa e udhëzimit nga mësuesit apo nga vetë institucioni është një problem i rregullueshëm, sepse të rinjt atje kanë mundësi që të flasin drejt për drejt për problematikat e tyre dhe nuk kanë nevojë të udhëzohen nga dikush tjetër për të folur rreth këtyre problematikave. Gjithashtu, mendoj se ky parlament pikërisht është një inovacion shumë i mirë për të rinjt, për të angazhuar të rinjt, dhe ndoshta edhe nëse ata nuk mund të japin idetë të tyre, mund të mësojnë se si të debatojnë, se si të mendojnë në mënyrë kritike dhe në të ardhmen të bëhen politikanë më të mëdhenj, kur të jenë akoma më të zhvilluar intelektualisht. Gjithashtu për më tepër, përfshirja e të rinjve jo vetëm nga kryeqyteti, por edhe nga rrethet, siguron gjithë përfshirje, duke marrë këtu parasysh edhe problematikat e studentëve apo e nxënësve të rretheve. Në këtë mënyrë, ulet numri i studentëve që largohen nga zonat rurale apo largohen nga rrethet për të ardhur për të studiuar në Tiranë, sepse këta studentë arrin ta krijojnë vetë mundësinë për të krijuar në qytetet ku ata banojnë apo jetojnë tashmë, siç jemi ne nga Gjirokastra apo dikush tjetër nga një zonë tjetër. Nuk ka nevojë për të shkuar në Tiranë, pra për të patur kushte më të mira apo për të patur mundësi më të mëdha. Si fillim dëshiroj që të shtoj diçka më shumë për kuptimin e temës. Politika si fushë që në fillimet e saj në Greqinë e lashtë është njohur sidomos për racionalitetin që siguron. Që në ato kohë, ata të cilët nuk ishin atë mendimin racional nuk përfshiheshin në këto tematika. Sokrati, filozofi i famshëm grek, ka thënë që unë di që nuk di asgjë. Dhe të rinjt nga kjo pjesë nuk kanë një mendim racional, të rinjt nuk kanë një mendim origjinal, dhe mbi të gjitha të rinjt nuk dikojnë vetë nga problemet e tyre, idetë e tyre, por siç e thash edhe pak më parë nga tjetër mos të bien në përsëritje. Të rinjt nga ana tjetër nuk kanë një eksperiencë. Politika në mënyrë që të sigurojë një racionalitet duhet që të bëhet nga ata persona që kanë mbaruar një universitet të posaçëm apo që janë ekspertë në atë lloj fushë. Të rinjt nuk kanë eksperiencën e nevojshme që ata të angazhohen në anën politike. Dhe po ashtu nga ana tjetër neve me të vërtetë që në Shqipëri kemi shumë struktura rinore, KKR, KVR, PNSH, kemi shumë struktura të cilët të rinjt mund të angazhohen, por nga ana tjetër neve kemi një mungesë dëshire nga ana të rinjve që të organizohen nga këto. Dhe ata të cilët janë nuk është se e shprehin shumë mirë. Plus nga ana tjetër, unë e di shumë mirë pasi jam vetë në atë institucion, shumë të rinj edhe që janë pjesë e atij institucioni e marrin vetëm sikur jo nuk do të them përmburje, por ama vetëm si post. Pra ata nuk e paraqesin veten që unë jam një deputet nxënës dhe dua që të bëj më të mirë, por ama e marrin si një lloj posti. Dhe kështu dua që të them që kjo mungesë eksperiencë, kjo naiviteti i siguruar prej të rinjve do të bëjë të mundur që ata mos të kenë një proces legjislativ, pra vendimarrës në politik, por ama më së shumti thjesht prezent. Atëherë, përsa i përket mungesës së dëshirës nga të rinjt për të marrë pjesë në këto institucione, për të qenë pjesë të këtyre institucioneve, nuk jam dakord, sepse mendoj që nëse të rinjve u jepet mundësia dhe hapësira e duhur për të shprehur veten dhe për të shprehur problematikat e tyre, jam e sigurt që shumë prej të rinjve do të shpreheshin në mënyrë më të mirë dhe do të na përfaqësonin denjësisht. Gjithashtu Shqipëria vjen nga një regjim i mbyllur komunist, siç e dim, deri në fund të viteve 90.
dhe kjo ka bërë që njerëzit që sot janë në moshë madhore të kenë një mentalitet më të mbyllur dhe të mos jenë aq të zhvilluar në debat apo në shprehjen e lirë të mendimit, sepse siç e dimë në regjimin komunist, fjala e lirë nuk ekzistonte, mendimi i lirë nuk ekzistonte. Ndërsa të rinjt e sotëm që janë arritur me një frymë tjetër, me një frymë më demokratike, janë më të mësuar me këtë shprehjen e lirë të mendimit. Ndaj, angazhimi i tyre në politikbërje mund të jetë një resi shumë e mirë dhe një mundësi shumë e mirë për të përparuar shtetin tonë drejt një të ardhmeje më demokratike, më të drejtë, më transparente. Pra, në këtë prizëm, përfshirja apo angazhimi i të rinjve në politikbërjen lokale do të sjellë jo vetëm përparim, por edhe një ndryshim të gjithë mentalitetit dhe konceptit të shoqërisë shqiptare. Do të përmend diçka bie dakord që thatë që të rinjt mundet që të bëhen më vonë politikan. Pra kjo vërteton atë që sapo thash unë, që të rinjt janë ende në një proces zhvillimi. Pra ata nuk kanë eksperiencë. Plus dua që të them nga ana tjetër që në Shqipëri ndodhen 8 komisione mbi të cilat të rinjt mundet që të marrin vendimet e tyre dhe ndodhen 28 klube, 28 klube brenda Parlamentit të Shqipërisë, mbi të cilën mundet që të shprehin cila është një statistikë marrë nga Parlamenti. Pra të rinjt kanë shumë mundësi për të përfshirë në 28 klube dhe 8 komisione dhe 140 vende pjesëmarrëse, e cila është një shifër e madhe. 140 të rinj dhe prap dëshira mungon, sepse institucionet janë atje, aplikimet janë atje, fushatat bëhen gjithmonë. Dhe sërish të rinjt nuk e kanë atë dëshirën e fortë që unë do të bëj diçka të mirë për anën time. Pastaj nga ana tjetër ne dim shumë që të rinjt më së shumti atë jetesën e tyre e kanë të privuar midis familjes, kuadratit të familjes. Dhe familja ne dim shumë që është në të vërtetë trungu do të thoja i shoqërisë, por ama nga ana tjetër është edhe ka një rol shumë të madh në idetë apo mendimet e fëmijëve. Ne dim shumë, ndoshta ne nuk bëjmë gjithmonë 100% atë që ne dëshirojmë. Prindrit, më falni, gjithmonë edhe na këshillojnë, është e drejtë. Por nga ana e proceseve legjislative, pra në politikbërje, duhet që të jetë vetë mendimi të rinjve. Por ama ne jemi vetë prezent të një fenomeni që vetë prindrit neve na imponojnë ide të cilat neve do t'i gëzojmë dhe madje do t'i shoqërojmë në ato institucione të cilat neve mund të përfshihemi. Atëherë respektoj mendimin tuaj, por nuk jam dakord me ju. Unë mendoj se ne jemi brezi i ndryshimit. Unë personalisht e di dhe shumë miq të mi, i kundërshtojmë gjithmonë prindrit. Nuk e kemi këtë frikën për t'i kundërshtuar, mund të jenë shumë të paktë ata që kanë prindër me mentalitet të mbyllur, që kanë frikë t'i kundërshtojnë prindrit e tyre. Unë mendoj se të rinjt janë nëse nuk angazhohen të rinjt sot në politikbërje, patjetër ka vend për përmirësime, e pranoj, është e dukshme. Nëse të rinjt nuk angazhohen sot në politikbërje, nuk do të ketë një të ardhme të shpejtë dhe të sigurt për Shqipërinë. Në shumë vende europiane, të rinjt janë baza kryesore e politikbërjes dhe angazhimit në shoqëri. Për pjesën që thatë që kanë shumë mundësi të rinjt për të angazhuar në politikë, unë nuk jam dakord, sepse unë vetë jam një nxënëse që kërkoj shpesh të marr pjesë në aktivitete të tilla, por nuk më është ofruar një post apo një mundësi për të shprehur mendimin tim në bazë qarku apo në bazë shteti, në rang shtetëror. Pra si konkluzion, mendoj se të rinjt, të cilat janë e ardhmja e këtij vendi, duhet të ngrenë themelet e reja në Shqipëri. Duhet të sjellin ndryshimin, duhet të sjellin një frymë të re, duhet të sjellin një mentalitet të ri për të krijuar një shtet të fortë që nga themelet e deri në krye. Po, është e vërtet që neve kemi guximin si të rinj, pasi jemi vetë fryma e ndryshimit, ne kemi guximin si të rinj që t'i kundërshtojmë prindrit. Po do të ngrija një pyetje që mos vallë kundërshtimi prindërve do të thotë që neve jemi duke mbrojtur mendimet e një shoqërie të madhe rinore dhe jo vetëm mendimet e atyre që janë drejta. Pasi siç e thashë pak më përpara, fëmijët janë ata që të rinjt, janë ata që influencohen më shumë nga mendimet e jashtme dhe nuk bëjnë mendimet e tyre. Është e vërtet nga ana tjetër që siç e thash janë shumë dhe kemi me të vërtet mundësi zhvillimi, por kjo tregon, duhet sepse gjithmonë janë atë çdo hap i aplikimit është dhe ekziston. Ndoshta kjo mundet që të vërtetojë që edhe të rinjt sado që mund ta kenë dëshirën nuk kanë aftësinë kërkuese dhe në momentin që ata nuk kanë një aftësi kërkuese, nuk besoj se do të kenë të njëjtën aftësi për të marrë një proces të rëndësishëm legjislativ. Politika është ajo e cila e mban një shoqëri në themel. Dhe në Shqipëri ne dimë shumë mirë që kemi atë fenomenin e plakjes së popullsisë, të rinjt emigrojnë. Pra neve kemi një ndryshesë drastike të rinj dhe ai mentaliteti i mbi 60 vjeçare, pra mosha e tretë. Ky ndryshim mentaliteti bën pasi ne dimë që mbi 60 vjeç është popullsia më e madhe e Shqipërisë. Dhe ne dimë që ky ndryshim mentaliteteve do të jetë një, le të themi, një kaos shumë e madhe dhe një problem që mund të sigurohet në politikë. Të rinjt nuk e kanë të drejtën e votës, po 18 vjeç nuk e kanë drejtën e votës, ndërsa ata që janë në universitet e kanë. Por nga ana tjetër duke qenë se është një numër i pakët i këtyre nxënësve të cilët kontribuojnë në politikë, të cilët ndodhen që poshtë mos 25 vjeçare, pasi limiti të qenit i ri të quhesh, kanë këtë ndryshim kaq të madh mentaliteti midis
moshës së moshuar, atë do të hapen shumë probleme se cila palë ka të drejtë apo cila palë ka gabim. Mirë, do më pëlqente që ta vazhdonim debatin, se ishte vërtet i këndshëm. Gjej rastin të falenderoj dy mësueset që ju kanë përgatitur, mësueset Leva dhe mësuese Manjolën. Vërtet kënaqësi që patëm rastin edhe mundësinë të shohim një debat të këtij niveli, duke qenë se besoj për mua është era parë. Glinxheti është që nga debati i parë e ka parë e shef dhe ndryshimin. Kështu që shumë faleminderit për impenjimin edhe për përgatitjen tuaj. Tani unë do t'ju ftoja që pa bërë zhurmë pozicionoheshim jashtë në mënyrë që juria të bëjë vlerësimin dhe pas pak do të marrim pikët.
Do zbulojmë tani rezultatin, por mbi të gjitha do të dëgjojmë pak edhe se çfarë ka për të thënë Juria, për sa i përket asaj çfarë ndoqëm në 2 debatet e Gjirokastës. Kështu që do të jap fjalën Elivertës dhe pastaj do të pasojë edhe 2 kolegët e tjerë. Fjala për ju. Përshëndetje. E di që tani keni shumë emocione, por unë doja t'ju përgëzoja për punën shumë të mirë që keni bërë sot. Ju falenderoj, më sollët një debat vërtet konstruktiv, argumente me vend, prova, fakte, që vërtet në këto debate që kemi kaluar, disi kemi hasur vështirësi, por mund të them që ishte një debat vërtet shumë i mirë. Ju përgëzoj shkollën Asim Zeneli, përgëzoj Zyshën për punën e mirë, sepse çdo vit që e dëgjoj shoh që ka përmirësime dhe më vjen mirë për punën që bëhet. Gjithashtu doja të përgëzoja shumë shkollën Siro Shaplo se për punën që keni bërë Zysha, është vërtet një punë kolosale për një grup që është era e parë që vjen. Dhe të gjitha gocat edhe çunin e përgëzoj shumë, më pëlqyet vërtet. Ajo që doja të vija thelbi, nëse kjo është faza e parë dhe pas kësaj faze vjen dhe vështirësohet akoma më shumë puna, kështu që nuk duhet të ndaloni këtu. Përkundrazi, duhet të jetë një motivim për të mësuar dhe për të punuar akoma më shumë në nivel grupi, por mbi gjitha dhe në nivel individual për liderat. Ju përgëzoj sërish, uroj të shihem në Tiranë. Mirë, edhe unë 2 fjalë për t'ju dhënë më shumë ca këshilla që të përmirësoheni në vazhdim, në një fazë tjetër, në një rast, ose edhe në rast tjetër përmirësoheni në organizimi dhe në një debat si ky, i cili kam fokus dhe qëllim të zhvilloj mendimin kritik. Gjëja që më pëlqeu nga të dyja ekipet, me disa përjashtime të vogla, ishte që nuk ishit peng i tekstit që kishit shkruajt, po u bazuat në ca pika dhe pastaj në ato pika ju e thatë vetë të pavarur nga leximi atë çka kishit për të thënë, edhe do ju inkurajoja që të vazhdoni në këtë lloj modeli të debatuarit, sepse na tregon ne që ju keni punuar me informacionet, por mbi çdo gjë nuk keni mbajt përmendsh një tekst, por arrini ta përcjellni tek ne dhe ne të kuptojmë edhe mendimin tuaj kritik mbi temën. Në disa raste pash që u shkëputët pak nga tema, edhe në temën e parë, ku pash nga ekipi i Siri Shaplos që u rikthye në temë tek qasja dhe mjedisore. Pra tema kishte të bënte edhe pse është e rëndësishme që të bëjmë digitalizimin sot për të si më thënë përshpejtu mbrojtjen e natyrës. Edhe u kap pak nga ekipi i Siri Shaplos. Ndërsa te tema e dytë që ishte temë spontane, sigurisht është e vështirë, po do doja që ta sillni çik më shumë në atë çka ju bëni në të përditshmen tuaj. Ti the pak që jam te Parlamenti Rinor i Nxënësve, që është në fakt nivel kombëtar. Edhe sjell ndoshta problematika të arsimit të moshës tuaj. Po prap tema ishte politikbërja lokale, që thot lokale këtu në qytetin tuaj. Çfarë mungon të rinjve këtu në qytetin tuaj? Ndoshta një fush për të luajtur volejboll mbasdite. Ndoshta duhet një bibliotek. Pra mos e humni fillin, sepse tema po u përhap më shumë se ç'duhet, edhe pastaj sigurisht ai përmendi Parlamentin e Nxënësve, ti rën vorbullën e atij dhe ai e bëri kombëtare dhe pastaj sigurisht kishte pak më shumë avantazh te tema. Më të vëmendshëm, intonacionin e kishit shumë mirë, flisnit pa emocione, ishit bindës, kishit statistika, por duhet punoni më shumë në grup. Pra punoni më shumë se sot e njohët njëri tjetrin përballjen, pikat e forta, adoptat kundërshtarit, po nesër pas nesër, nëse do jeni në një fazë tjetër, ju nuk e dini fuqinë e kundërshtarit që keni ose mënyrën se ato e përballojnë debatin, kështu që punoni më shumë në grup, ta dini se çfarë vlerë dhe virtyti ka secili prej debatuesve, në mënyrë që të kombinoni edhe fjalimin, edhe të jeni në sinkron me njëri tjetrin. Jam shumë i lumtur, me thënë drejtën, ishte debat shumë i mirë dhe kisha kohë pa të dëgjuar një debat kaq të mirë dhe cilësor nga të dyja ekipet, por kjo për t'ju mbajtur me këmbë në tokë, punoni. Shumë faleminderit. Mua më mbeti puna më e vështirë për t'ju dhënë pikët, por përpara se t'ju jap pikët, do ndalim pak se ajo çfarë Lixheti tha. Ju uroj suksese një herë sepse ishte një debat shumë i mirë,
por tek avantazhi që ju kishit është se e njihni pak a shumë njëri tjetrin dhe thatë edhe vetë që po njihni pak a shumë me njëri tjetrin dhe e dini kapacitetin, keni atë pjesën e rrethit tuaj shoqëror dhe nuk e dini se çfarë kundërshtari mund të keni në edicionet e ardhshme ose edhe në debatet që do vinë. Por gjithsesi duhet jeni shumë të kujdesshëm dhe duhet të keni atë pjesën e frymës së organizimit. Për pjesën tjetër ju përgëzoj, i doni pikët apo jo? Okej. Atëherë e nis me shkollën Siri Shaplo, që është 235 pikë. Dhe shkollën Asim Zeneli, që është 43 pikë. 43, po. E kuptuat apo i doni edhe një herë? Mirë, pra rezultati është evident i lartë, është nga kemi rezultatet më të larta që kemi deri tani, kështu që përgëzime për dyja skuadrat. I përsërisë njëra Asim Zeneli 243 pikë dhe 235 pikë për skuadrën e Siri Shaplo. Ashtu sikur se e tha dhe Juria, shumë forca për fazën tjetër. Faza tjetër është akoma dhe më agresive edhe më e fortë, kështu që sa më shumë përgatiteni aq më mirë për të pasur një rezultat akoma dhe më të kënaqshëm në fazën tjetër, eliminatore. Kështu që shihemi në Tiranë.